Është mbyllur sezoni I kampionatit kombëtar të volejbollit për femra dhe meshkuj, duke I hapur kështu rrugën play-offit, fazë në të cilën marrin pjesë katër skuadrat më të mira, si për femra ashtu edhe për meshkuj. Ka qenë Barleti Volej për femra dhe Studenti për meshkuj, skuadrat që kanë dominuar kampionatit respektive dhe kanë bërë diferencën me skuadrat e tjera ndjekse. Për femra, katër skuadrat që fituan të drejtën e play-offit janë Barleti Volej, Tirana, Partizani dhe Teuta, ndërsa për meshkuj në play-off do të jenë Studenti, Tirana, Teuta dhe Vllaznia. Në mbyllje të dy fazave të kampionatit të femrave, Teuta u rendit e katërta, ku 14 ndeshje të luajtura regjistroi 8 fitore dhe 6 humbje me 26 pikë të grumbulluara. Për trajnerin e kësaj skuadre, Edmond Jazexhi, Teuta është brenda objektivave duke realizuar synimin kryesor, që ishte renditja mes 4 skuadrave më të mira të kampionatit. Objektivi primar I ekipit Teutës ishte pjesëmarrja në fazën e play-offit, pra pjesëmarrja në 4 ekipet më të mira të volejbollit shqiptar. Ky objektiv u arrit, kampionati tashmë ka përfunduar, jemi në fazën e play-offit, mas 2 ditë është ditë në ejte në orën 18, është ndeshje parë e fazës play-offit, ku ekipi jonë të ndeshet me ekipin e parë të përfundimit të dy fazëve të kampionatit, ekipi që zuri vënd në parë me ekipin e vëndit 4. Ku është ekipi jonë të UTA. Si pas formulës së përcaktuar që në fillim të sezonit, skuadra vendit të parë luan me atë të vendit të katërt dhe skuadra vendit të dytë luan me atë të vendit të tretë. E në bazë të renditjes kemi çiftet Barleti Volej Teuta dhe Tirana Partizani. Përballi në play-off me skuadrën më të mirë të kampionatit Barleti Volej, trajneri Jazexhi e sheh si një sfidë tepër të vështirë për skuadrën e tij, por nuk ngurron të shprehet se Teuta do të luajë shanset e saj. Me gjitha të ekipi jonë, të gjitha mundësit që ka, do I shfaqin në atakim dhe nuk si dihet, sepse sporti e sport ka të papriturat e veta, ne jemi të përgatit edhe për të fituar. Në këtë fazë play-offi, skuadrat përballen 3 herë, ku skuadra e renditur më lartë në kampionat ka si favor faktin se luan 2 ndeshje në fushën e saj. Në rastin kur një skuadër fiton 2 ndeshje radhazi, e bën të pavlefshme luajtjen e ndeshjes së tretë. Ndeshja e parë e play-offit e planifikuar për të luajtur nesër, Teuta do ta luajë në Tiranë jashtë fushës së saj, ndërkohë që ndeshja e dytë do të luhet të dielën më 5 prill në Pallatin e Sportit Ramazan Njala.